Aratisje nga Liria e ka quajtur braktisin e qendrave të mëdha të banimit, studiuesi dhe psikologu i madh Erich Fromm. Në një udhëtim të tillë jam, në një aratisje larg Tiranës, në një udhëtim në ditë shiu, në hyrje të një qyteti të vjetër që quhet Shkodër, që në hartat e Europës është shënuar që shpërkohet të lashtë lire dhe që në shiu në dendur merr një pamje pothuaj surrealiste. Ky është liçeni i Shkodrës. Dikur, në kohët e lashta, ai thirrë nga Ilirët, Lejkis Labeatis, ka një sipërfaqe për 368 km shkatror, me një thellësi për 40 metrash. Në Shirok, burrat punojnë më së shumti si peshkatar, ndërsa gratë si artizane, me endje qilimash, dhe zënatet e tjera tradicionale. Ju përshëndes, miq. Nga planet e marra gjatë udhëtimit tonë nga Tirana drejt Veriut, ju keni kuptuar se unë kam rritur në qytetin e Shkodrës. Por duke lënë hyrjen e saj, më pas kam devijuar në krahun e majt dhe kam ardhur buzë liçenit të Shkodrës, saktësisht në fshatin Shirok. Megjithëse ka hyrë pranvera, vazhdon të bëjë sërish ftohtë, është një ditë pothuajse dimri, bie shi, por unë kam zgjedhur të jem sot për të ngrohur me fjalën time dhe me fjalën e një zonje, që është një mjeshtër duar art, që qëndis me grep, bën pra punime artizanale, këtu, në këtë shtëpizë të vogël në fshatin Shirok. Më ndiqni, lutem. Kështu pra, po vi në shtëpinë e mjeshtrës Nazmie Jakupi. Po mori shtëpisë është i vogël, ndërsa fshati është vërtet shumë i bukur, sepse ndjej nga pas edhe hijet apo siluetat e vileve të bukura të fshatit Shirok. Dhe ende pa e takuar mjeshtrën Nazmien, këtu në verandën e shtëpisë është një tavolinë vërtet e bukur, është një punim artizanal, një mbulesë tavoline, siç e shikoni. E ndur, me siguri, me grep. Janë mira e mira roazat e vogla që përbëjnë në disa ngjyra mbulesën e tavolinës me që një vendosur me të disa lëndet. Shtëpia e Nazmie Jakupit, mjeshtrës e punimeve me grep, këtu në Shirok, është e vogël dhe shumë e thjeshtë. Jashtë vazhdon të bjerë shi, por brenda sopa ngrohë, si në ditë dimri. Mirë dita, si jeni? A pranoni me safir? Mirë se erdhët, urdhroni. Unë jam Agim Pipa, gazetar në televizionin Report TV. Po? Ne kemi një emision në televizion. Report TV, përgatit emisionin Veri Jug, jetë njerëzish. Ndërto edhe njerëz me duar të arta. E shikoni emisionin tonë? Po, e ndjekim, e ndjekim. Atëherë pranoni me safirën? Hajde, urdhëroni. Dhe më pas flasim edhe për punën, për jetën tuaj. Urdhëroni, mirë se erdhët. Faleminderit, faleminderit Nazmie, faleminderit. Nazmie, këtu është ngrohtë dhe unë do të ta zhvesh Gjakovendën, sepse jam largu pak nga shiu. Do ta faj merë. Ndërkash, Nazmie, ashtu si në sallonin e madh, edhe këtu na ndjekin sërish punimet tuaja artistike. Edhe këtu punime me grep, por edhe punime me shtizë. Këtu, kolegë nëse me shikon, besoj, është një punim me sa duket tri kondoshta, që punon mjeshtrja me shtizë. Punime të traditës këto, që zonja vazhdon të mbajë të gjalla në përmjet të mëndjes dhe durave të saj të arta. Kështu pra, ju tani po qepni edhe një triko. Po. Porosi me siguri? Me porosi, po, po. Me porosi. Ndërkaq, edhe këtu punim me grepi sërish. Po. Nuk i ndani, kjo është puna kryesore, puna me grep. Me grep, me grep. Vinë mi porosisin bejt në shtëpi. Shumë e bukur është, shumë e bukur. Kjo me siguri është
Vendoset mbi treza besoj? Po, po, mbi tavolin, centro kshu. Centro. Ose për dhoma gjumit që i marrin vajzat e fejuara. Kemi edhe këtë modelin tjetër. Por akoma nuk je këtu e kam pambaruar. Ky është një model pra që ju do të punoni me grep pastaj. Po. E qartë. Edhe kjo një centro besoj tavoline. E qartë. Mirë. Mirë Nazmi, ndërkaq flasim tani për punën tuaj, për mjeshtrin tuaj. Punën e grepit, them të drejtën, kur isha e vogël, 14-15 vjeç e kështu, edhe më theshte i më pastramet. Mësoj e grepin. Çe duaj, thesha unë, rjeta për peshk? Di babaj, thesha unë, të bëj rjeta për peshk. Mirë po, ajta vash, avash, unë e mësova grepin. E, më pas, fati im ishte që unë martova në Korç. Më falë të lutëm. Prandaj edhe juve flisim e dialektin e Korçës. Po. Sepse vetë jeni lindur këtu. Unë jam lindur në Shirokë. Jeni nga Shiroka, po, pra, nga prindrit, ja. Po jam e martuar në Korçë. Edhe buri korçar, kështu që sa mirë ke marrë edhe gjunë korçarëve. E kam marrë se kur fillova punë në Lesh punuese në Korçës, më theshin erdhi Gzimkruja, erdhi Tanobanushi, edhe kështu që me shoqet unë e ndrova dialektin, po këtu pra flas dialektin tim. E qartë. Edhe, kështu që kur shkova në Korçë që u martova, vjera ime pastramet, ajo dinte shumë me grep, benim të dyja bashkë, si që ishin të perdet për dritare, që dolen atëhere, edhe, pastaja, filluam të dyja, më hyri grepi më tepër në qef. Njerë fillova pak nga mamaja time, pastaja, atëherë, edhe me vjerën më shumë, edhe dilnim në përlagje kështu në palat si gromulloheshim tër komshijet, punonim aty të gjitha bashkë, kush qëndiste me kryqkë, kush bënte me grepe dhe kështu që. A ti e pra mësuat shumë mirë dhe grepin? Më mirë, mësova grepin aty. Ndërkaq më thatë që në Shirokë është traditë që të qepen qilimat. Po, mamaja ime ndjes pas, ka bërë edhe e kishin bile derë të shivon, më duket se ka im vëlla të zgjehu në saj, që ka bërë edhe qilima. Nëse këtu keni disa grep, nuk e di nëse kanë lidhje edhe këto me, ja, me nënën tuaj, nuk e di? Ky grepi është i mamas time, edhe unë e ruaj me fanatizëm. Pa nani si kujtime dhe edhe punoj një personet. Po, punoj me petë trash me këte, kurse këto tjera që i punoj me petë hol, kam grepat e hol, që janë originalt për këte punë. Atëre, sa vjeti bie dhe më thënë që juve të punoni me grep nga 14 deri tani? Ta zëmë, 22, 20... Pra, mbi 20 vjetë. Mbi 20 vjetë. Mbi 20 vjetë me këtë punë, me këtë zanat, punoj. Me këtë mjeshtri. Punoj. Pa është bërë pjesë e gjakut tëmë tani. Nuk ridot. Nuk ridot. Nuk ridot. Them të drejtë. E qartë. Të gjitha këto, kjo që po e bëj tashi, martohet me 10 gusht. Edhe duhet ja bëj për para. Edhe kjo, e ka një tjetër. E kështu që të gjitha me porosi. Do vullnet besoj, do dhe durim puna. Do dhe durim. Kur e nis, o nise, e mbaroje. Ose tjetër, mos... A ma kënaqis besoj kur mbaron një puna? Normal, se kur e shef pasaj të lartë, e kur osur, e të ven në plasmas, kështu si që qon me porosin që e ke, e qon dhe në fund të aman punën, edhe del një punë për smari, kapë. Të shi, ju ardhin, po më shikoni që unë po punoj me grep këtu. Kam ca lule të vogla, që duhet të ngjit të gjitha. Jan gati 70 lule të vogla, edhe kam një mbulesë tavolinet në dorë. Se kam fjedhu po e qep, kjo ka 9 kuti, po 3 kam qep, edhe kjo, to kutit, do të mbushen të gjitha me këtë lullën, të gjitha kjo këtu do të mbushet me këtë lullën e vogël. Po, është punë shumë e madhe realisht. Sa kuti do të ketë mbulesa? 9. 9 kuti. 9 kuti. Që do të mbushet me 70 lulka të vogla. Me 70 lulka të vogla. Të tëra radhë këtu do të mbushen këto, po del një gjë shumë fantastike pasaj. Edhe në mes të këtyre do bëhet një lule e madhe. Me 3 kate. Kështu edhe del një gjë e fryrë kështu, po del shumë e bukur. Të realizosh një mbulesë tavoline, kështu si thonë juve,
mjeshtre nazi, do të thotë që gjithë skicën ta kesh në mendje. Në mendje, të gjitha. Apo jo? Të gjitha në mendje. Sepse ju nuk keni këtu një vizatim për para vetes. Jo, nuk i mbaj me vizatim. Asnjë. Të gjitha i kam kështu në mendje. Në mendje. Tani s'një model tani edhe e kam kështu të fiksuar në mendje. Atëre, mjeshtre Nazmia. Ordo. Tani ju po shpalos në disa nga punimet tuaja. Po. A mund të më tregoni modelet, kohën e punës, detajet artistike që ju punoni me grep? Kjo faktikisht është një mbulesë që vendoset apo një qendro? Një qendro që mund të vendoset edhe mbi një komodinë në një dhomë gjumit. Edhe në fakt këtë e kam nxjerrë nga katalogu. Edhe këto tjerat janë përsëri qendro, po në një ngjyrë tjetër. Edhe një model tjetër. Ja, edhe tjetra e vogla si është mbaruar. Me këtë. Ja. Me këtë kuptoj pra që punimet me grep, qendrot, mund t'jene edhe si komplete, në është ta? Po, komplete. Si komplete? Komplete, ja për shembull. Kjo... Se vendosim i komedina, vendosim i komo. Është komplet me këtë. Me këtë. Aja është për komo, kjo është për dy komodinat. E qartë. Është edhe kjo tjetra shumë e bukur. Po, interesant. Ja. Prapë mbi këtë se duket më ashtu kur ka ngjyrë tjetër. Të çegën vërtet si celule mollë, celule kumbulla duken. Kam plot modele tjera, po në fakt i kam edhe në Facebook. Ah, sa bukur. Po, punime kryqe grep. Por nuk i kam kështu original. I kam në Facebook të rojtura. Të ruajtura aty. Ndërkaq, mjeshtre, më lejo të them diçka. Ordro. Dyshemeja e kësaj kuzhine të ngrohtë është e veshur me qilima. Me qilima. Me qilima të bukur, i shoh që janë qilima tradicional. Në zonën tuaj i qepi shumë qilimat. Po, po, po. E, ju thatë që keni mësuar grepi nga mama juaj, po. Mama, qete gjithashtu edhe qilima? Qilima, po. Bente edhe qilima, po. Bente qilima. Qilimin e pajes, bile e kam nga mamaja. Mjeshtre, sa më shumë që ndrosh me ty, aqë më shumë mëson nga sekretet e profesionit punës të ujtë bukur. Dhe me këtë rast, unë duhet pyes. Duke qenë se këtu ka qenë tradit, pra që në Shirok të punohen qilimat, dhe zonjat dhe mama të ujtë mirën, të punohen dhe me grep. Tani t'ju pyes, çfarë ndodh realisht sot? A ka përsëri vajza dhe gra që e duan, që e dëshirojnë punën me grep, ose që duan të bëjnë qilima? Tashi, në Shirok janë punu shumë qilimat. Ka pa, patur gra. Sipas traditës, pra? Po. Ka pas edhe një punishte që është tjerë lesh këtu. Tani ato janë mbyllur. Kjo para shumë vitesh, mesi. Po. Para viteve 90. Po, para viteve 90, ato janë mbyllur. Vetëm qarë punohet me fjalë qilima që janë akoma tradita në Zogaj, kurse sa i përket grepit, ka edhe që e duan, po edhe që nuk e duan. Edhe nuk e duan, edhe e duan si pas... Dhe më thënë, a është kjo një punë, a është një zanat, a është një profesion që duhet mbajtur? Po, normalisht, që duhet të mbajmë, duhet të mbajmë. Se ku vjen puni që merë para, të duket si kur ta ka falë një njeri atë para. E vështirë është se me syzem, a diskutohet. Por që prap është një gjë shumë e bukur. Është një gjë e bukur dhe që si shtatë juve mjeshtre, shumë e bukur. Në fund fundit ndimon familje me të ardhra. Po, pak a shumë. Është në pundra që tjetë të ardhra. Ajo që ka ko e bën pundore, që ka dhe një krat tjetër në shpi që e ndimon, mban edhe familje. Po, qëndrojmë tani këtu në verandën e bukur tuaj dhe sa po hyra. Po. U tregova dhe teleshikuesve tanë. Pikërisht këtë mbulesë. Të mbulesë që juve më përshkruat shumë bukur dhe më thatë që është mbulesë e punuar me ruazat vogla. Po.
Kërkon mjeshtri, kërkon punë, kërkon durim, kërkon vullnet. Shumë. Ëh? Shumë durim, vullnet, të gjitha do të bëhen me numër. Të gjitha, se po s'u bën me numër, këtu del një më e vogël, një më e madhe dhe nuk ke ndryshe si ta bësh pastaj. Si mund të qepen të ruaza? Si mund të qepen këto? Këto ruazat, se unë e kam bërë këte me pe peshku, që qepnin peshkatarët për para rjetat, edhe kam bërë perin dy fish edhe me gjilper, edhe kam përshku ruazat. Të gjitha, ngjyra ngjyra, si mas... Po, sepse janë ruazat të ngjyreve ndryshme këto. Po, po, po. Milione ruaza. Po. Që bëjnë sot një mbulesë të mrekullueshme, tavoline, këtu në balkonin tuaj. Ju më flisni këtu për këtë rritë, ose më falë për këtë mbulesë. Po. Që filli më të keni marë nga rritët dikur të peshkatarve. Dikur të peshkatarve, po. Me këtë rast do t'ju pyes. Me këtë rast do t'ju pyes. Duke që një lagje e Shkodrës, Shiroka. Po. Një lagje e Shkodrës që ushqehet edhe me peshk. Po, po. Por rritët e peshkatarve, kush i thurë, kush i endë, kush i bënë? Rjetët e peshkatarve ka që endin, ato që e kanë zanatin vetë në përshpite tyre, edhe i endin vetë. Ka gra që punojnë rjeta këtu, ka dhe burra. Akoma nuk i ka ikë tradita. Në familjen tuaj, për shembull? Në familjen time, vlezrit punojnë. Vlezrit punojnë, edhe unë kam bërë para 1-2-3 vjetëve, po. Tash të mësoj një herë, pele do mësoj apo jo, po mësova edhe unë, bëra një 3-4 për bukuri, po më tepër merren vlezrit, edhe këto tjerë që kanë me fjalë rrjeta peshku që dalin për peshk, i bëjnë edhe vetë. Po, sepse ajo që unë di, e mjeshtre, është kjo, populli i Bregut Liçenit, ku futet lagja juaj, e Shirokës, po edhe fshatrat e tjerë, Zogaj, më lartë edhe kërë shkon për në Malin e Zi, burrat merren me peshkim, nëse gratë merren me punim qilimash, me endje, me thurje, pa. Me punë e grep dhe kështu me radhë, me punë artistike. Ka shumë. Tashi në Zogaj për shembull merren me punë artistike, qilimash. Pa. Kurse këtu në Shirok dalin për krah burrave në peshkim. Gratë për punëse peshkatare. Po. Dalin për peshkim. Po. Është punë lodhshme, punë vështirë. E lodhshme, e ftohtë është, se shije, bore, pavarësisht se behari ka syta për kurton, po në dimër për gratë është e vështirë, por çfarë të bëjnë, do ushqehen. S'ka ndryshe. Ka plot gra këtu në Shiro që dalin për peshkim me burrat e tyre. Gratë tona janë të mrekullueshme. Janë duar të arta. Vërtet që janë. Janë. Mjeshtre Nazi, në balkonin tuaj, po e që në verandën tuaj, ne pam një moles, po unë këtu shoh edhe mjaft vazo me lule. Nuk pa. I mungojnë kësa shpije pra, edhe lulet. Po, po. Do t'i përsëri dora juaj besoj. Jam i drego pak lutem? Mundohemi, mundohemi. Mundohemi. Kjo është. I dashuron edhe lulet. Patjetër. Kjo është një begonjë gjithë gjerë i themi neve, po kur çel një poçe të madhe me lule të kuqe, është shumë e bukur. Është shumë e bukur. Kësaj them unë mullag, vjoll e bardhë, një poqe e bardhë e madhe. Në formë topqe. Topqe, ne. Kam këshu aloe verën, të tjera nga këto, këshu. Shumë bukre lule dhe duan kujdesh dhe këto. Tham edhe margaritet e vogla, ja të kja në të. Nuk më ngojnë karafilat gjithashtu? Karafilat, lulebora sa po qelë, është një lulebore kuqe. Të një majmë atë e ka ajo ka mështinën, që qeni lulebore kuqe. Po, është lulebore kuqe, atë e kam mbjedhur të shi edhe kur të rritet, pra ne kam vënë vazot madhe, që ta kem të bukur të madhe. Meraku ju e që nga shumë i madhe, mjeshtre Nazi. Mundohemi nga një qikë, mundohemi. Mjeshtre Nazi, sa të doje që dita e sotme të ishë një dit me diell, sepse natyrisht peizazhi do ishte më i bukur. Edhe lulet do të shikoni më ndryshe, edhe qiellin këtu, edhe liçenin do të shikoni më ndryshe. Por unë dua t'ju falenderoj shumë me gjithë zemrën për gjithçka i dhat syrit të kamerës sonë. Ju përshëndes, ju urdhë gjithë të mirat. Faleminderit shumë. Kishitar të paktën ose inshallah do na vini edhe në verë, se është një vend fantastik, është një pikë turistike shumë e bukur. Edhe do ishte një gjë shumë, shumë fantastike në Behar. Që të shikoni një gjelbërim edhe një shumë lëvizje ndash turistash, ndash të gjitha.